ndodh në politikë ne kemi parë her pas here apo jo Klevin që lëviz. Ti mund të lëvizësh nga një parti, mund të shkosh në një parti tjetër, sepse i pretendohet që ju keni votat e qytetarëve, cila do qoftë ndoshta rryma e tyre. Pra nesër mund të jeni në një parti tjetër, mund të jeni edhe një deputet i pavarur, pra kjo varet. Cila është alternativa që ju sillni për këta pensionistë, të cilët jemi sot përballë këtij fakti, ë? Mos harrojmë edhe një detaj tjetër shumë e rëndësishme, do doja që të kishim në komente pak më të shkurtra që të përfshiheshim të gjithë në bisedë edhe debat, pse jo? Kemi 11 vite të njëjtës parti politike, pra nëse nuk ka munguar ky hendeku i madh ose ky buxheti për të mbledhur taksat e qytetarëve dhe atyre të cilët në fakt janë deklaruar apo jo, siç e ka komentuar edhe kryeministri. Pse s'është bërë në këto 11 vite? Atëherë, për të pasur një koment vogël fillimisht për çështjen e përfshirjes në Partinë Socialiste dhe pastaj do ta kanalizoj direkt tek pensionet dhe çfarë unë realisht mendoj në lidhje me këtë çështje. Për sa i përket arsyes sepse me Partinë Socialiste personalisht po, kam pasur gjithë një bindje të majta, sigurisht dhe ju keni drejt kur e hapni diskutimin nëse parimet e majta janë ashtu siç janë në Partinë Socialiste apo jo, por mendoj që një ta pyetje do shtrohej edhe nëse do shkonim në kaunt tjetër, nëse vërtet parimet e djatha janë apo jo ato që përfaqësojnë sot Partinë Demokratike. Dhe jo vetëm në Shqipëri, po mendoj në gjitha partitë politike në botë, ka sot edhe studiuesit janë në debate sipër lidhje me a janë vërtet partitë tona demokratike apo socialiste, vërtet demokratike, vërtet socialiste. Po angazhimi besoj që nuk është përjashtues, pra me që nuk mund bëhem me këta, do bëhem me këta. Unë personalisht kam pasur gjithmonë bindje të majta, nuk jam angazhuar deri në këtë moment, vendosa ta angazhojnë Partinë Socialiste sepse ishte e vetmja parti e cila e hapi një mundësi të tillë për prurje të reja jashtë strukturave edhe jashtë çështjeve partiake. E vetmja parti e majtë, se djatha ka Brengenin për shembull Partia Demokratike. E vetmja parti të paktën me stadion që nuk ka pasur asnjë arsye sepse ti ishe angazhuar më përpara në asnjë lloj aktiviteti politik. Megjithatë, për të kaluar pak tek por besove, Sara besoni, ndoshta edhe për të dy, besoni vërtet në meritokraci? Ju pyet sepse rastin e fundit po e marr, isha duke menduar ndërkohë që po diskutoja edhe pak me veten time në lidhje me bisedën që do të shtronim sot. Ne kishim një kandidate deputete që duam, e cila ishte ftuar madje edhe në programin në review të Jonida Shehut dhe mbas debatit të zjarr besoj Klevini edhe do ma aprovoj si mendim. U zgjodh zëvendës ministra. Dhe në fakt ishte një katapult e me një hershme ndoshta e saj, po. E me një hershme saj mbas në raport me kandidimin e deputetit që duam. Në djenin time nuk ka qënë kandidatet paktën këtë vit e deputetit që duam. Në mos gaboja është pjesë e asambles, nuk e njohë. Është pjesë e asambles, po. Nuk është e platformës tonë në djenin time. Me gjitha të nuk është e përjashtuar mundësia që edhe kandidat nga ne, tek deputetit që duam, të mund të pëlqehem, po themi, nga drejtues të partisë apo drejtues të një niveli më lartë. Pra besoj te meritokracia. Unë besoj sepse nëse nuk do të kishe besuar, nuk do të kishe bërë fare. Unë një dhe ndaj mendimin shumë të njëjtë me Rionin kur thotë nuk fle dhe zgjohem, o të bëhem deputet o s'ka. Unë futem në këtë garë për të përfshihem më saktë, sepse dua të kontribuoj në Shqipëri, por nëse kjo nuk ndodh, nuk është se jeta ime do të ndryshojë një herë për gjithmonë. Jam aktivisht e lumtur me jetën time profesionale veç mas këtij angazhimi, kështu që ky është një plus për mua, por nuk është patjetër jeta vdekje. Dhe nëse duke qenë se nuk është kështu, patjetër që nuk do fuse në garë fytyrën time për diçka që besoja se nuk do kishte tek pensionet, se u ndërpreve në një moment dhe folëm për rrymat e majtë dhe djathtë, po tek pensionet. Cila mendojnë që mund të ishte një zgjidhje për kam një përgjigje për pyetjen që ti bëre që pse tani? Mendoj sepse tani po bie më shumë në sy e gjithë situata që pensionet nuk dalin. Pse po bie më shumë në sy? Dhe jo vetëm tani vitin e fundit, po 4-5 vitet e fundit. Njësur që nga pandemia, njësur që nga çmimet që patën një rritje të jashtëzakonshme gjatë periudhës post-pandemi, por edhe periudhës së luftës në Ukrainë. Dhe kjo e bëri më të dukshëm problemi që pensionet nuk dalin. Në fakt, si ide, është e njëjtë me atë që edhe pagat nuk dalin. Pra, është i njëjti debat në thelb pse u bë pak më i dukshëm vitet e fundit. Unë mendoj që kjo në fakt është arsye sepse edhe pensionet këto vitet e fundit duket sikur ka një shtrëngesë nga ana e të moshuarve për të plotësuar nevojat bazë të paktën. Ndërsa për sa i përket krahasimeve të mundshme, patjetër që do dëshiroja që krahasimet e bëjmë vetëm ato vende të cilat i vlen krahasimi, edhe që janë të krahasueshme me Shqipërinë. Patjetër. Dhe meqense
Ra situata Kosovës, e kam ndjekur edhe atje, un jam një person që e dëshiroj aktualen dhe ndjek edhe në rajon, dhe e kam ndjekur, është përmtuar një rritje 20% të pensioneve në Kosovë, dhe ma di shumë njerëz patën këtë revoltën edhe në Shqipëri, që jashtë Kosovës, Kosova e rritëm 20%. Dhe ndërkohë Kosova nuk ka të njëjtin inflacion si Shqipëria, edhe projekt buxheti 2025-s, për Kosovën ishte sa gjysma e projekt buxhetit ton, pra ishte 4 miliard euro nga 8 që kemi në 8.2. Kështu që është gjysmën e buxhetit mundson më shumë pensione. Dakor, po duhet kemi parasysh që Kosova për herë të parë ka shpërndar pensione në vitin 2009, sepse deri në atë moment Kosova fatkesish nuk ishte një shtet i pavarur dhe nuk e bënte dhe nuk realizonte ajo shpërndarjen e pensioneve, kështu që ka ardhur me një barë zero, pra e ka nisur në vitin 2009 shpërndarjen e pensioneve dhe pa asnjë barë ekonomike nga mbrapa. Ka dhe një barë tjetër në faturë, madhe që janë veteranët e luftës, për të thënë vërtetën është një numër shumë i madh.